nuk mendoj që suksesi një prokurori është numri i procedimeve në hetim apo numri i personave të arrestuar. Suksesi i çdo prokurori matet në gjykatë. Nëse ka vendime pafajësie, nëse ka akte pavlefshme papërdorshme, aty matet suksesi i prokurorit. Fal reformës në sistemin e drejtësisë, tashmë prokuroria është organi decentralizuar. Prokurorët janë pavarur. Drejtuesi është menaxher, i cili, si i parë mes barabartëve, ka detyrimin ligjor dhe moral të siguroj kushtet e nevojshme të punës, të orientoj burimet njerëzore që kanë dispozicion, si dhe kapacitetet e infrastrukturës për të goditur palishmërinë. Roli i drejtuesit, megjithëse është menaxherial, ka në fokus arritjen e rezultateve sa më të suksesshme, me qëllim rritjen e besimit publikut dhe të partnerëve ndërkombëtar. Kjo garanci duhet që të ndërtohet mbi ekuilibrin ndërmjet interesit publik në ikra dhe respektimit drejtave të njeriut, duke standardizuar praktikat më të mira ndërkombëtare në këtë fushë. Për shkak se kriminaliteti ka një strukturë dinamike, duhet një vëmendje fleksibël nga gjitha institucionet legjizlatuese, ku një rol të rëndësishëm ka dhe përvojë e posaçme. Kjo trup prokurorësh duhet bëjë gjithçka që në përballje me opinionin publik të jetë sigur se po bën aq sa duhet, siç është pritshmëria e tyre, me hetime të shpejta, me rezultate konkrete, me prova të pakundërshtueshme në gjykatë, punë për cilën jemi betuar dhe vlerësuar si taf për ta bërë dhe do e bëjmë me patjetër.